Kjo pronu bërshkak i një mosmarrveshje mes tre personave në Madonaj të Gjakovës. Për pasoj mbrëmjen e së djeles mbetën të vrarë vëllezrit Haxhi dhe Blerim Islamaj. Aktin dyshohet se e kreu Gjergj Gjokaj i cili mbeti edhe veti plagosur. E disa orë pas vrasjes i dyshuari u kap nga policia në Klin. Disa orë pas vrasjes së dyfish, policia arriti të arrestojë të dyshuarin i cili u gjet i rrahur dhe i plagosur në autoservisin e tij këtu në Zllakuqan të Klinës. Rasti është konfirmuar edhe nga Prokuroria Themelore në Gjakov, të cilët kanë njoftuar se Gjokaj është duke marrë tretman mjekësor në spitalin rajonal. Lidhur me këtë çështje, motivi deri te vrasja dy personave ka ardhur si rrjedhoje problemeve pronësore. I dyshuari gjendet në ndalim policor prej 48 orësh dhe i njëjti është në mbikëqyrje të policisë në spitalin rajonal Isa Grezda në Gjakov, sepse është i plagosur. Megjithatë, pasi televizionit të shtatë u interesua, kuptoi se në fakt i dyshuari po trajtohet në spitalin rajonal të Pejës. Nga spitali e kanë konfirmuar se Gjergj Gjokaj është duke marrë tretman mjekësor dhe se gjendjen e ka stabile. Personi që kërkut është na, ishte në departin kirurgjik, është marrë tretmanin e nevojshëm që e ka, aty është. Në anën tjetër, familjarët e viktimave të cilët kishin hapur të pame nuk pranuan të flasin para kamerës. Nga policia kanë treguar se një nga viktimat kishte shenja jete kur u gjet në vendngjarje e më pas vdiq. Kemi pranuar informatë se ndaj dy viktimave, mëshku i kosovar, personat të panjohur kanë shtënë në drejtim të tyre. Si pasoj, njëri nga viktimat ka vdekur në vendngjarje, ndërsa tjetëri fillimisht është raportu se ka posë shenja jetë, ndërsa në spitalin rajonal në Gjakov është konfirmuar vdekja e ti. Lidhur me ngjarjen, Prokuroria Themelore në Gjakov është duke hetuar rrethanat për zbardhjen e rastit.